Sigur și se cheme prietul Shumrand. Për se nuk është në botë fjallë vetëm për në nëmëtimi, bërë fjallë për shumë në nga dhe shumë globala është të pivendit të cilët të cilëve ju ka mohuar e drejta elementare, si që është marja shtetësis. Në nëjme, sigurisht se ka kaluar nga për shumë procedura për të pajisur me shtetësin. Dhe ato kanë qenë 10 vendqëndrime. Pastaj jo shkërkuar që të hedhë në provim të gjuhës Macedone. Nëna ime ka aplikuar disa herë për të marrë shtetësinë dhe është refuzuar. Pastaj edhe te provimi i gjuhës Macedone për së pari herë nuk e ka kaluar. Sigurisht se ajo është 72 vjeçare dhe ka problem me gjuhën Macedone. Pastaj edhe për së dyti herë ka hyrë në gjuhën Macedone dhe ka kaluar. Tash ende nuk e ka shtetësinë. Presim dhe i sa të kryen gjitha procedurat që ta marrë shtetësinë. Jo, nuk ka marrë asë në sjarim, përveç se te gjuha Macedone, se nuk e ka kaluar testin e gjuhës Macedone. Sigurisht se mos pajisja me shtetësi ka paraqitur probleme dhe vështirësi të mëdha, ashtu si për mendimin ashtu edhe për shumë nëna dhe shumë baballarë të këtij vendi. Domethënë, në qoftë se ti nuk ke shtetësi në një vend në të cilin ke jetuar gjysmë shekulli, atëherë ndihesh i mohuar, i përjashtuar, domethënë ndihesh i huaj. Tash dua të ceki disa nga vështirësi që i hasin shumë nëna dhe baballarë të këtij vendi, janë për shembull me sigurimin shëndetësor, të drejtat sociale, gjithashtu problem në arsim gjithmonë. Dhe shpresojmë me ligjin e ri, të gjitha këto padrejtësi, të cilat i kanë përjetuar, gjithë këto persona me probleme të ngjajshme, do t'i kalojnë dhe do mbetin të kalojnë të kaluar. Me kështu probleme, zakonisht ato të cilët nuk kanë shtetësi, nuk kanë edhe libre shëndetësore. Dhe gjitha kontrollat, gjitha vizitat e mjeku duhet i bëjnë privat. Gjithashtu problemi më i madh është edhe para mendo edhe te vdekja, sepse institucionet shëndetësore, gjithashtu edhe shërbimet e varrimit, gjithë këto persona i qëfajnë si të huaj, edhe pse gjithë më shekulli kanë jetuar në të dhënë. Sepse ne nuk i kemi ditur se kjo është çështje juridike, por politike. Sepse në nëjme dhe shumë nëna dhe babalar të vendi, të cilët kanë pas probleme me marrën e shtetësis, është më shumë përshkak për përkatsis etnike, asgjë më shumë. Dhe këtë në mendoj se mund të zgjidhë dhe asë avokati i popullit. Prej të ligjit sigurisht se presim se do të zgjidhet problemi gati 30 vite i shumë shqiptarve dhe shumë qytetarve të këtij vendi. Do të thonë ata të cilët kanë përjetuar padrejtësi dhe diskriminim gjatë gjithë këtyre viteve në këto pajisje me shtetësi. Dhe gjithçka që kanë përjetuar do të mbetet vetëm një kujtim i hidhur i tyre. Jo, unë nuk mendoj se mund ta kompenzoj. Mirë po, do ta zgjidhe një problem të tyre. Që bile
për ata njerëz të cilët janë në moshë të perënduar, bile vdekjen ta kenë në mënyrë dinjitoze.